Përshëndes zonja dhe zotrin, ju ftoj të na ndiqni, do të flasim për median. Sot liria e medias, si funksionon media në Shqipëri? Natyrisht kemi parë, kemi lexuar edhe raportet e institucioneve vendase dhe ndërkombëtare për të diskutuar për këtë. Lejoni të prezantoj Alfon Zenelin, editorialistin e Shqiptar Televizion. Mirë se vini Zeneli. Përshëndetje. Flasim për media nuk është e thjesht, sidomos ne që jemi pjesë integrale e medias, po nga ana tjetër ndoshta ne shohim gjërat më nga brenda se dikush që shef vetëm ekranin e televizorit apo shpleton faqet e gazetave. Si është liria e medias, Zeneli, krahasuar me një vit më parë, me 5 apo ndoshta dhe më shumë? Në një kohë kur shohim vetë kryeministrin që etiketon median, Kazan, Kadrin, madje sunet të tilla nuk i ka kursyer as për mediat ndërkombëtare. Për të folur pastaj edhe për takimin që u zhvillua sot me shefin e opozitës. Po, eksaktësisht edhe takimi i organizuar nga zoti Basha në bashkëpunim me tre shoqatat e gazetarëve në Shqipëri ishte u iniciua ose u thirrë, le të themi, eksaktësisht në këto moment pikërisht për shkak të acarimit të konfliktit të luftës midis që kryeministri ju ka shpallur mediave në Shqipëri, për shkak të cungimit gjithnjë më të madh në mënyrë të me në progres që po shkon, po rritet në progresion gjeometrik dhe në mënyrë të frikshme ndaj lirisë së fjalës. Gjatë këtyre viteve, le të themi, sidomos gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit, Rama në krye të ekzekutivit, më shumë se sa me gjithë punërat që ati i përkasin dhe i ka detyrim si kryeministër, është përqendruar dhe ka angazhuar të gjithë atë arsenalin dhe potencialin e tij dhe të njerëzve që rrethojnë për të organizuar sulme të drejtë për drejta ndaj medjave që përkthehet ndryshe ndaj lirisë së fjalës, lirisë të shprehurit, e cila është një drejtë themelore e garantuar nga ligji, e garantuar nga kushtetuta. Nuk ka ndodhur dhe me siguri nuk ka për të ngjarë ndonjëherë që në një vend zyrtarisht që funksionon në mënyrë demokratike në mes të Evropës, le të themi, kryeministri të jetë armiku publik i medjave. Kjo e ka zënë fillim jo thjesht për shkak të acarimit të tij politik, për shkak të faktit se një pjesë e medjave i kanë kritikuar qëndrimet, veprimet, reformat e tij, por arsye se ai është prej natyre shumë refraktar ndaj këshillave, ndaj vërejtjeve dhe ndaj mendimit të tjerëve. Kjo reflektohet edhe në rrjetet e komunikimit publik, ku ai zihet, shahet, thyet, ofendohet, tallet me të gjithë qytetarët tek për tek, të cilët guxojnë t'i thonë qoftë dhe t'i bëjnë qoftë dhe vërejtje më të vogël publike. Aq më tepër reagon ai ndaj medjave të cilat kanë fuqi sigurisht shumë më të madhe se sa një qytetar i zakonshëm i cili i bën një vërejtje në Twitter apo në faqet e veta në Facebook. Do thotë kemi të bëjmë, s'pare kjo duhet kuptuar, kemi të bëjmë me një subjekt i cili është i lindur për të qenë armik i fjalës, i lirisë, sepse si që thash është refraktar në ekstrem ndaj çdo lloj informacioni, ndaj çdo lloj vërejtje, ndaj çdo lloj sugjerimi që i vjen nga jashtë, do thotë nga dikush tjetër. Mediat e huaja, Zeneli, dhe kjo është e pa precedent të konsiderosh zërin e Amerikës, Kazan apo Kadrin, gazetarë Al Jazeera-s, të Këtë ishte duke dhe më se a i ka humbur sistemet janë stakuar
dhe i kanë dalë jashtë përdorimit nëse ka patur të tillë, të gjithë sistemet e referimit, perceptorët, sensorët, radarët, nuk di si të them, i ka humbur të gjithë, i kanë dalë nga funksioni, dhe tashmë nuk percepton më asnjë lloj gjëje se çfarë ndodh jashtë tij. Ai vetëm është mbyllur në atë mekanizëm, në atë guaskën e vet dhe vepron me idenë që çdo njeri tjetër, çdo qenie e gjallë rreth tij duhet vetëm të pohojë. Mirëpo, në një situatë të tillë kur vendi po degradon çdo ditë më tepër, edhe qytetarët e këtij vendi që huajn kurrish pasojat e politikave të tij, ju ka shkuar aty ku ata nuk rezistojnë do të më pa folur, pa uankuar, pa reaguar, pa protestuar siç ka ndodhur, dhe siç është dukur qartë protestat që opozita ka organizuar kohëve të fundit. Represioni në format të ndryshme, ndërmarr nga qeveria dhe nga Zotirana konkretisht, ndaj medjave, ndaj lirisë së fjalës, gjatë këtyre, sidomos 3-4 viteve të fundit, po themi, mund të krahasohet vetëm me kohën e diktaturës. Tani nuk mundet ai që të aplikoj 55-ën për agitacion dhe propaganda, po të mbyll gazeta në mënyrë të dhunshme, apo të mbyll media në mënyrë të dhunshme, qofshin ato elektronike apo të shkruara, por ai mundet që të intimidoj, mundet që të sulmoj e mblok të gjitha mediat e mundshme cilat nuk janë prantime qëndrimet e tyre. 55 ndoshta jo, por ligjin antishpifje. Kto ishte duke dhe në pamundësi për të aplikimit të nënit 55 edhe të atyre normave të tjera shtrënguese që ka pas diktatura. Ka instaluar gjykata në Thojza apo pa Thojza instaluar në AMA, vendos për performancën po, tuaj për editorialin tuaj. Do që apo të pyetjet e mia në studio. Ky nxorri dha atë idenë e famshme të ligjit antishpifje. Do që e kemi në jo, nuk ka, për pikërisht faktua se shpifja në përgjithësi, gjithkusht që konsideron. Por shpifja nuk ka të pavërtet mund ta ankohet. Ankohet në gjykatë dhe këtu mbyllet historia. Por reagimi i tij dhe kërcënimi i tij me ligje suplementare, me VKM, me kështu, me zyrtarizimin e ëndrrave dhe pasioneve të veta të errta të mëngjesit që ai i parashtron qeverisë dhe ja votojnë gjithë, ai përpiqet, domethënë që të ndaloj kundërshtarët, të ndaloj qytetarët e vendit vet. Dhe kjo lloj mase, pra tentativa ligji i ambishpitje i ngelur ende në tentativë, si dhe nismat të tjera shtrënguese ndaj lirisë fjalës edhe medjave, siç është shndrimi i AMS në një polici publicistike, në një polici gazetareske, në një polici kundër fjalës lirë, dhe për ta shndruar atë në një si këto me ka pas një mekanizëm në për komitetet e partive, qoftë qendrorin, qoftë rrethave gjatë kohës diktaturës, cilat merreshin nga vëzhgonin pikërisht sjelljen publike të njerëzve dhe personazheve dhe i linçonin, kuptohet pasaj. Tani, ky, si që thash, është izoluar, ose më sakt është vetë izoluar, shkaku i sëmundjes së vetë dhe shkaku i reagimit të opinionit shqiptar dhe i ati ndërkombëtar. Përpasoj, sa më shumë ushtrojnë të rësni qytetarët, sa më shumë ushtrojnë të rësni mediat ndaj ti dhe ndaj masave represive të ati, dhe sa më shumë përpasoj reagojnë dhe organizma apo mekanizma ndërkombëtare apo media të huaja, ky duke qenë se e ka humbur orientimin, në vend që të tërhiqet dhe të marrë masa për t'i neutralizuar, për t'i ekuilibruar gafat dhe krimin që ka bërë kundra medias, me që përflasim për, vetëm për mediat, ky e ashpërson edhe më shumë si ai i mbyturi, do më thëmë, si ai i mbyturi që përpëllitet më kotë për të kundërshtuar fundin e vetë të pa diskutushëm. Kjo e ka sjellë edhe në këtë, po përdor zhargon, kjo e ka sillë në derexhen që ai
sulmon edhe mediat e huaja. Jo se politikant huaja, po partia, po diplomata, po mediat huaja janë, po janë ekskluzivisht, janë aksiomatikisht të kulluara dhe të paqërtueshme. Se bota është të mbushur gjithsesi plot mangësit, meta, korrupsion, e tjera më radhë, e kështu. Por që, duke qenë se këj ka sulmuar gjitha mediat kombëtare, tani ka kaluar dhe në rrafshin ndërkombëtare, sulmuar dhe mediat ndërkombëtare, dhe problemi është që bëhet fjalë për media me një autoritet absolut në planet, media të vjetra dhe legjendare në historinë e shtypit botëror, qoftë ato italiane, gjermane apo amerikane. Pastaj kemi ardhur sepse njerëzit, qytetarët edhe ne që domethënë i ndjekim në mënyrë profesionale zhvillimet politike dhe mediatike, normalisht presim që të vinë një moment dhe ky të ndalet ato ofensivën e vet. Por dyshoj shumë se ka për të ngjarë një gjë e tillë. Sa po kam rrit raportit departamentit të shtetit, i mbushur plot të përplot me vërejtje të ashpra, të qarta, po, mbi skandalet dramatike që kanë shoqëruar Shqipërinë për gjatë qeverisjes së tij. Dhe nuk është as pak çudi, nuk do të çuditësh as pak fatkeqësisht, nëse do ta quante dhe departament kadri, departamentin amerikan të shtetit. Sepse ai tashmë si tash i ka humbur orientimet dhe ai thën thjesht ai nuk di se çfarë bën, as nuk di se ku është. Është në një rrëmuj të jashtëzakonshme psikologjike dhe morale për të shpëtuar dhe për të mbulluar gjithë çka ka bërë gjatë këtyre viteve. Në tryezën organizuar sot nga shefi i opozitës, natyrisht dëgjuam që u artikuluan problemet që ka media sot në Shqipëri. Si e pat qasjen e liderit të opozitës për problemet që u parashtruan aty? Kjo është pa dyshim edhe për të shikosh nga ana thjesht politike, është një lëvizje fine e Zotit Basha, sepse jo thjesht në atë kuptimin e ngushtë që me media duhet mbajtur mirë, sepse Basha me thënë të drejtën ka një qëndrim shumë korrekt dhe lojal ndaj medjave, ndaj lirisë dhe respektit ndaj këtij institucioni, ndaj këtij pushteti të fuqishëm siç janë mediat. Por më e themi është një lëvizje fine në sensin politik të fjalës, domethënë. Nga ana tjetër, besoj dhe kam arsye sigurisht për ta besuar që kjo lëvizje, kjo iniciativë, kjo organizim i takimit të Zotit Basha dhe shoqatave të gazetarëve shqiptarë, tre shoqatat, Unioni, Liga e Gazetarëve të Shqipërisë dhe shoqata dhe gazetarë të lirë, sigurisht, është një akt shumë natural, si pas meje, i Bashës për të ndarë në të ligjshme dhe shumë qytetare shqetësimin e tij mbi ato që ishim duke diskutuar, pra mbi agresionin e pashëmbull që Rama në kryet qeverisë po bën mbi mediat dhe mbi lirinë e fjalës tërësi. Pra, mendoj që Zoti Basha e ka me organizoi këtë takim pikërisht për të diskutuar bashkarisht një lëvizje ose një sjellje e cila sipas me ngjan në esencë me atë aktin e dorëzimit të mandatit, do të thënë, për të rikthyer një lloj bashkë me qytetarët në të njëjtin pozicion. Në këtë kuptim dhe takimi i sotëm me mediat ishte për të diskutuar bashkarisht me ta si i barabartë shqetësimin mbi problemin fjalë, sepse tashmë duhet kuptuar që lufta e sotme midis qytetarëve dhe Ramës nuk është një luftë politike. Nuk është një luftë midis të majtës dhe të djathtës, midis qendrës dhe ekstremit. Kjo është një luftë e thjeshtë midis qytetarëve të rrobtuar, të masakruar, qytetarëve të përvuajtur, qytetarëve të tallur, të nëpërkëndur, të flakur në mëshirë të fatit dhe një qeverie kuislinga e cila
është shërbëtore dhe shkuislinge e krimit dhe organizatave kriminale. Edhe kjo që po themi nuk ka konotacion politik, sepse kemi një listë të gjatë faktesh që këtu e nusurel të gjatë, të mbushur plot e për plot me fakte, dhe shumica e tyre janë të zbuluara dhe të nxjerra në dritë nga mediat huaja dhe nga agjencitë huaja të shërbimeve të informacionit apo nuk janë të mjaftueshme, thot Basha, por ka patur investigime edhe nga gazetarë shqiptar të lidhjeve të krimit e shkelje religjore. Ne kemi patur 2-3 raste që i kemi bërë publike këtu në shija televizion nga Basir Çollaku. Tani, liria dhe media në funksion të demokracisë dhe interesit publik ishte takimi i sotëm. Dakord me gazetarët apo median që guxon ta thotë të vërtetën për tek propagandës që do të dëshironte Rama, po ata të tjerët, zeneli që bëjnë kompromis me të vërtetën për të përfituar, për të patur benefice të tjera, dhe që ngopin çdo natë dhe çdo ditë opinionin publik me gjysmë të vërteta për të mos thënë me gënjeshtra. Është një problem shumë madh dhe gjendja e medjave në Shqipëri është gjithashtu skandaloze dhe nuk ka sasi të ishtë ndryshe për një arsye të thjeshtë, sepse gjithçka që funksionon këtu, gjithçka që keq funksionon këtu, gjithçka që nuk shkon, gjithçka që ka ngecur, gjithçka që bën regres në Shqipëri, është produkt eksaktësisht i yni, është produkt i shoqërisë shqiptare dhe asgjë nga këto që ndodhin nuk është jashtë shoqërisë shqiptare, në gjitha produktet tona. Dua të them që kjo politikë e keqe që kjo qeveri që qeverisë sot në politikat më të këqija të mundshme Shqipërinë, është produkt i shoqërisë shqiptare. Edi Rama shqiptar ne kemi zgjedhur. Kur them ne, ka përfunduar si pasoj zinxhir e zgjedhjeve në partinë e të tjera më radhë. Dhe çdo njeri që zgjidhet, çdo media, çdo institucion është produkt i shoqërisë shqiptare. Nuk duhet që të sjell një shpërndarje, një përzierje të njomit me të thatin, të mirës edhe të keqes, sepse nuk funksionon kështu. Por megjithatë, së pari duhet edhe të kërkojmë disa, domethënë ato origjinën e problemeve, duhet të kërkojmë tek vetja jonë si shoqëri, e kam fjalën. Machiavelli thotë që nëse kur një popull fillon të kërkojë arsyet e robërimit tek okupatori, atëherë ka filluar të pushtohet me të vërtetë. Dua të them që megjithse njerëzit e thjeshtë nuk është se kanë fajtë drejt për drejt, po themi ose kështu, sepse ata zgjedhin në mirë besim dhe këtu me fund detyrimi i qytetarëve. Po them që indirekt dhe në format ndryshme edhe Rama dhe gazetarët dhe mediat e shritura dhe të blerat dhe ato të korrektet janë produkt i shoqërisë shqiptare. Me gjitha të gjendja është shumë me keqë nga çdo të duhet ishtë, sepse luajnë rol, do më thëmë, disa faktorë. Rama dhe qeveria ti ndërmorën gjatë gjithë kohës një fushat diabolike, në total kundër qytetarisë, kundër qytetërimit, kundër kodeve të nderit, kundër ndeshmërisë në punë, kundër moralit e të gjithave. Dhe përpasoj, këto në mënyrë zinxhir kanë sjellë dhe dobësimin e sistemit imunitar të karakterit dhe të moralit të njerëzve. Prandaj dhe është më kollaj sot, sepse edhe janë varfëruar, që është një nga masat e marra prej Ramës për të shqyllur, për të mpakur dhe për të atrofizuar forcën reaguese të shoqërisë, janë të varfër pra, ka varfëri të mediat e mëdha, mediat e fuqishme financiarisht, janë të smura medias, po, janë të smura nga babëzia, se sa më shumë ju rritën të ardhurat, aq më shumë ju dhe bënd të babëzitura për të fituar në taj
dhe nuk mund të fitosh me... Dhe si rriten të ardhurat është një çështje tjetër që... Po, dhe pikërisht pra, aq më shumë pasaj bëjnë, janë të prirura për të bërë kompromise me qeverit dhe për të vjel për tyre sa më shumë të jetë mundur nga paratë e taksa paguse, ndërsa disa prej medjave cilat janë të vogla dhe jo të fuqishme ekonomikisht, gjithashtu kanë atë tendencën e natyrshme për të mbjetuar, dhe kështu që gjithë kjo situatë në kushtet, po në kushtet e përgjithshme të varfërisë dhe të represionit e të dhunës që ushtrohet në çdo qelizë të shoqërisë shqiptare, atëherë prirja për të kompromentuar dhe prirja për të bërë kompromise dhe marrëveshje të zeza me qeverinë është më e madhe. Dhe media është një bashkëfajtore rëndësishme e sjelljes së Shqipërisë në këtë gjendje bashkë me qeverinë. Po marrë dhe një aspekt që më kujtua ndërkohë në dëmë si zashtu, për shumë po të shikojmë, ka disa gazete që nuk do i përmendim sigurisht me emër për arsyet e etikës, por që në çdo numër, për shembull, botojnë kanë ato faqet e tyre roz, të cilat janë gjëja më sfaqato e mundshme e shtypit shqiptar. Pretendimi për X-i lahet në pishin për një X këngëtar ose këngëtare ose nuk e di se çfarë. Dhe me detajet të parëndësishme të cilat nuk i di asnjë njeri, nuk i interesojnë askujt e tjera më radhë. Loja e tyre se nuk ka dhe kjo lexuesit e vetë. Problemi është që lexuesit e rubrikave të tilla janë një numër mikroskopik, për hir të cilit nuk ja vlen. Domethënë, numri i tyre nuk e justifikon sakrificën tënde profesionale si botues për të mbushur gjysmën e gazetës me faqe të tilla. Po faqet nostalgjike që glorifikojnë ende diktaturën. Histori krejt tjetër, ajo. Dhe ka legjende, ato i legjende për nai kuriozitet. Përveç të tjerave. Unë i lexoj shumë se për të rifreskuar ndonjë njohuri për arsye le të themi profesionale. Dikush i lexon për kuriozitet, dikush për nostalgji dhe ka një pjesë të cilët nuk i njohin si din fare këto punë dhe thjesht i shohin si histori egzotike të një kohe të cilën ata nuk e njohin dhe madje kanë vështirë edhe për ta perceptuar sepse ajo situata, koha, klima e kohës së diktaturës së Berianit në Shqipëri është e papercepueshme për një mendje njerëzore. Zeleni dëgjoja sot në një media të caktuar citonte rritje ekonomike në Shqipëri. Kto janë shumë alarmante se sa faqet roz në fund të gazetave. Kur qytetari jeton në një varfëri ekstreme dhe të dalësh të hapësh edicionin e lajmeve duke thënë që në Shqipëri ka rritje ekonomike, për të mos folur për të pavërtetat të tjera që thuhen. Kjo është thjesht një shërbim i mediave në fjalë kundrejt pagesës që ata ja bëjnë qeverisë. Por nuk duhet ta minimizojmë këtë që isha duke thënë, çështjen e faqeve roz. Jo se jam kundër sepse dajë një pjesë, por këtu shi çfarë problemi ka. Elementët të cilët përfliten në për këto lloj faqesh, qoftë dhe në ekranin në disa emisione të ndryshme, si VIP-a të tjera me radhë, këto gazeta apo televizionet, dashur pa dashur, i shndrojnë këto në modele. Dhe këtu është e keqja. Pastaj është një dhe kjo sjell një dëm katastrofal. Nuk është asnjë gjë gënjeshtra mbi. Nuk është asnjë gjë gënjeshtra mbi këtë që sapo thot ju. Po, nuk është asnjë gjë një vjedhje apo një korrupsion qeveritar përballë këti krimi që po bëhet ndaj brezit të ri, sepse po krijohen modele të rreme, po krijohen modele mediokrisht dhe do apo s'do media ka një ndikim shumë të fuqishëm nëpërmjet faqeve deta, nëpërmjet ekranit, nëpërmjet muzikës që transmeton dhe përcjell, nëpërmjet artit që transmeton dhe përcjell dhe janë duke kontaminuar gjithë atë strukturën morale, psikologjike dhe intelektuale të brezit të ri. Dhe nesër pas nesër pasaj do livadisin politikanët dhe ky brez i formuar në një mënyrë të tillë do të jetë totalisht i paaftë për të reaguar dhe për të mbajtur këmbë Shqipërinë, kombin, të ardhmen e tyre me radhë. Ndaj është shumë e rëndësishme dhe më kujtua që e bëra problem. Kërcënimet me jetë të gazetarëve, ne kemi rastin e fundit të kolegut tonë Çollaku,
që sot është thirrur në, në prokurori. Edhe juve keni një jetë Zeneli në, në këtë detyrë, s'keni bërë kompromis me, me të vërtetën, pa tjetër që dhe ju keni patur raste të tila. Më në fund u kujtuan dhe Zotin Çolaku për të thirrur, sepse është bërë kallëzimi shumë kohë. Po, dhe ndërkohë ajo që qëndron si ironi mbi sistemin e drejtësisë shqiptare, mbi prokurorinë shqiptare, është fakti se po të ishte ndonjë fshatar, ndonjë qytetar i varfër me një faturë drita shmangut apo faturën e ujit mangut të papaguar pra, apo ndonjë tjetër duke shitur spinaq, do ta kishin identifikuar, do ta kishin futur burg, do ta kishin keq trajtuar policët e Erion Velis e të tjera me radhë. Ndërkohë për që kërcënimi me jetë një gazetari, dhe që farë dëlloj kërcënimi në da një gazetari në shoqërinë demokratike është në shkon në kufit e blasfemis. Është gjëja më e rëndë që mund të bëhet për imazhin e një shoqërie demokratike, kërcënimi një gazetari, keqtrajtimi një gazetari, dënimi një gazetari, aq më tepër kërcënimi me jetë një gazetari, si në rastin konkret që kemi bërë me zotin Çolaku. Unë, do më thëmë, personalisht dhe bashkë dhe me kolegë tjerë kemi patur incidente, unë kam patur incidente me vjetra letemi, duke përfshirë dhe procesin skandaloz të 14 vjetësatorit, ku dhe më thënë, kërcënohesha me 25 vjetë burg, qëka, dhe më thënë, ja është të gjdo logika, nuk ndodhë, nuk ndodhë asë një gjë, naturisht. Thjesht, kisha bërë më përpara plot një gjëra të cilat nuk ishin të shishme për qeverin e kohës, kisha shkruar dhe kisha falur. Dhe më thënë, duhet të thënë këtë që rastet fatkeqësisht janë të shumë ta. Zbet fjalë për mua personalisht, sepse unë tani i kam kaluar të më vratë dhe nuk ka të shmegjen, si të shkruat e rëndon, por problemi është që kjo po vazhdon dhe po shëndrohet në një modus nga qeveria dhe si që thash, nuk është nuk ka një gjyrim politik kjo që po them, por e përsëris dhe njërë jemi përball të keqes, jemi përball antinjeriut, jemi përball antishqiptarisë, jemi përball shejtanit. Këtu është çështja, nuk është asi këtë e di çdo njeri në Shqipëri, Rama nuk është asi kuq, asi jeshil, asi blu, asi bardh, asi zi, asi gjë. Rama nuk është asi gjë. Dhe kështu që çdo vërejtje, kritik ndaj tij nuk ka kontekst për tu konsideruar si politike. Dhe vetë antar të Partisë Socialiste, lider të Partisë Socialiste, e din shumë mirë këtë gjë që Rama nuk ka asgjë të përbashkët me socializmin si filozofi, asme të djathën si filozofi, por atyre ju ka ngelur në derë, ka marrë në dorë gjitha levat, frenat, i mban në kërcënime, në kërcimin për heqje nga postet, i josh me marje postesh, në përmjet të krimit, korupcionit, komplementimit, të qita. Të liqur nga radhët e ministrisë të jashtme, të lidhur të gjithë, thuaj se Zeneli me eksponentë rëndësishëm të medjas, njëri Nipi, njëri Ishte e pasens, është pa dyshim e pasens. Dhe një gazetari tjetër dërgohet jashtë për studime, tregon pikërisht këtë që po thoshim pak më parë, tregon predispozicionin për arsye të ndryshme të mediave dhe të politikës për të bashkëpunuar kundrejt pazare shtëpista në dëm të interesit kombëtar, në dëm të interesit publik dhe kjo ka sjell atë ngarçim e madh, sepse ka dhe një keq kuptim, ka dhe një keqëllim shumë të madh të disa prej medjave apo botuesve apo pronarëve të medjave mbi rolin që ka media. Një televizion privat vërtet është pronë e jotja dhe njeriu me pronën e vet sigurisht bën çfarë të dojë. Por në momentin që ky presupozon shërbim publik, edhe restorant po tjetër.
edhe restorantet. I zoti restorantet, por në restorantet nuk mund të dalë të shaj, të fyej, këtë doj nga klientët aty sa e ka pranë me vetë. Pse? Sepse është publik dhe mbyllet historia këtu. Aq më tepër tani kur kemi bëjmë me media. Por, si të thash, pronarët dhe bosët zotrusit e medjave për arsye të interesave financiare, për interesat të tjera të më të fshehta, më underground se sa kaq, për shkak të ignorancës së tyre gjithashtu dhe të mungesave të teksuara në formimin e tyre intelektual, kanë një keq kuptim shumë të rëndësishëm dhe të frikshëm me rolin që kanë mediat dhe me mënyrën se si duhet trajtuar media përsa ko ajo është pronë e publikut tashmë. Kur ti komunikon me publikun, ajo është pronë e publikut dhe i detyruar ti shërbesh në eksaktësisht të publikut. Dhe së fund, Mizemeli, kemi pritshmëri, sepse Pasha thotë që nuk dua vetëm largimin e Ramës, dua rrëzimin e sistemit. A keni pritshmëri, keni besim që nesër kjo mund të ndryshojë situatën e medias në Shqipëri, me ardhjen e opozitës së bashkuar në pushtet? Pra që të mos kemi më të përkëdhelur. Kjo tendë më thënë... Përkëdhelja tjetë për atë gazetar dhe televizion që shërben me korrektësi publikut, që thotë vërtetën, edhe kur e vërteta nuk është në shërbim të qeverisë, ma të për i djathë. U trajtua, si moment, në takimin që patëm, dhe eksaktësisht në këtë rrafsh. Dhe Basha u përgjigj qartë që nuk... dhe mështë do të ketë ashtë një dushim, ashtë një diskutim, se do të po, se do të, dhe mështë është e sigurt që do të kemi një marrëdhënie shumë ligjore, korrekte dhe konform gjithmonë. Mendoj se do të kemi të bëjmë një të ardhë me të afërt, me ndërimin, jo të pjesëve, por me ndërimin e komplet këti lloj sistemi dhe me ndryshimin e kësaj mënyre funksionimi cilën Rama e ka zyrtarizuar dhe i ka dhenë qytetarin gjatë qeverisjes së tij. Dhe tink për në media s'ka në artikuluar kur? Kjo është... Keq përdorur shumë, por... Dhe tingu po, është keq përdorur. Në fakt, nga kjo pikpamje, mediat nuk mund të jenë të përjashtuara. Gazetarët, edhe në kudo, në Evropë, në Shtetet Bashkuara, unë ka rësistë disa, dhe më thënë personalisht, disa eksperiencat vogla, gazetarët janë absolutisht favorizuar kudo. Janë të favorizuar në lëvizjen e tyre, autoritetet janë të porositura ti ndihmojnë dhe të kërjojnë lekcira kalimi, lekcira portuale, të tjera, tjera me radhë. Gazetarëve, këto janë ligje të përbotshme. Nga kjo pikpamje, gazetarët duhet kënë më shumë liri për të folur, pra ndaj ishim duke e kritikuar tentativën e Ramës për ligjin antishpifje. Dhe gjithë ato dëmën gazetarët duhet i kënë gjithë komoditetet e nevojshme, sepse janë një ure jashtëzakonshme, janë një pushtet i jashtëzakonshëm dhe i domosdoshëm i një shoqërie për të ruajtur komunikimin midis qeverisë dhe publikut. Mirë po, sa i përket pasaj kondicionit të tyre ekonomiko-financiar, ato nuk kanë pse të bëjnë përjashtim nga subjekte të tjera tregtare, financiare, ekonomike dhe kështu me radhë. Për arsye se ato deficiencat e mundshme që mund të ketë në sistemin e tyre financiar, defektet e mundshme, ilegaliteti i operacioneve, transakcioneve financiare tjera, mund të në mënyrë të dukshme, të natyrshme, mund të bëjnë shkas që këto media të kompromentojnë, të korruptojnë dhe të shërbejnë keq publikut. Ndaj dhe nga kjo pikpamje, mediat duket që të jenë në kontrolin
normal të autoriteteve financiare të një qeverie. Zotin Zeneli, ju falenderoj për bisedën e sotme. Faleminderit, Eliana. Ishme Alfon Zeneli, editorialisti në Shijak Televizion, ju falenderoj për momentin.